Fatbardh Kadilli tregon derën Berishës, nuk ka çfarë jep më në politikë. Shtohen thirrjet ndaj ish-kryeministrit Sari Berisha për të larguar si deputet dhe për rjedhoi edhe nga Partia Demokratike. Në 19 maj të këtij viti, Departamenti Amerikan I Shtetit e shpalli non grata Berishën dhe familjen e tij, ndërkohë që pavarësisht këtij vendimi, ish-kryeministri vijon të jetë tepër aktiv në politikë. Teksa ka deklaruar se mezi pret të rikthehet në parlament si deputet dhe se mezi pret që të përballet me narkoshtetin siç e quan ai qeverinë Rama. Por ky protagonizëm I shtuar I Berishës dhe përkrahja e hapur që po I jep Lulzim Bashës në krye të Partisë Demokratike, duket se nuk janë pritur mirë nga një pjesë e demokratëve të cilët kanë kërkuar që ish lideri demokrat të pensionohet politikisht. Pak ditë më parë ishin Mark Marku, Agim Baçi, Beslim Ahmetaj dhe Roland Beko, që kërkuan largimin e Berishës, ndërkohë që dje një kërkesë të kësaj natyre e ka artikuluar dhe rivali Lulzim Bashës për kreun e BD-s, Fatbardh Kadilli. Ky I fundit teksa ishte ftuar në një studio televizive u shpreh qartë se Berisha duhet të largohet, pasi sipas tij nuk ka çfarë jep më në politikë. Madje Zoti Kadilli I kërkoi ish-kryeministrit që të mos përfshi Partinë Demokratike në luftën me amerikanët, referuar shpalljes non grata se ditë që të të ndodhë, vendimet meren nga institucioni I partisë, si jam në grupë. Berisha ka zgjedhur ta ndjek personalisht, uroj që rruga ligjore ta nxjerr faqebardh, por në të njëjtën kohë I kam kërkuar që nuk duhet të ndikoj ose tash të të shmang përfshirjen e Partisë Demokratike në këtë çështje. Jam I bindur se do të ketë etikën politike ta shmang përfshirjen e partisë. Shpresoj është në kohë të marr hapat e duhur. Është Berisha që duhet të marr vendimin e tij, duhet të marr hapat e vet për të shmangur përfshirjen e PD-s. Është në provë, besimi im nuk flen derisa ai të ketë vepruar. Berisha s'ka çfarë je politikës, s'ka asgjë të re për t'i dhënë politikës, deklaroi ai.